70 votues që i përkasin komunitetit rom në Levant të Firit nuk ju mundësohet votimi. Ky komunitet nuk di të shkruaj dhe të lexoj, dhe për këtë arsye ata kanë kërkuar një shoqërues nga Komisioni i Qendrës së Votimit, gjë e cila është refuzuar nga kryetari i qendrës, i cili i përket Partisë Demokratike. Por sekretari i qendrës së votimit, socialisti Uran Mataj, ka kërkuar që kjo ndihmë t'ju mundësohet këtij komuniteti, gjë e cila ka sjellë edhe bllokimin e votimit në këtë qendër. Disa njerëz, jo shumë, duan ndihmë për të votuar sepse s'din shkrim dhe këndim. Zotria e ka pezulluar votimin për këtë problem. Tashti votimi duhet hapur më shpejt se atje për jashtë ka dhe njerëz të tjerë që din të shkruajnë, të lexojnë. Megjithëse kanë mbetur vetëm pak minuta nga mbyllja e orarit zyrtar të votimit, kjo qendër votimi po pret vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve lidhur me këtë situatë të krijuar.